Hadi kızım, yumuşak oyuncu. Është gjysmë e rënë, ashtu siç e parashikuar dhe nga specialistët gjenier të Ministrisë së Mbrojtjes. Kjo për arsye se kemi objekte të tjera shumë afër, objekti i cili është në krah të objekteve që urdhëzua i përket vitit 1920, nëse ne do të kishim vendosur më shumë eksploziv në objektin që urdhëzua, atëherë do kishim dëmë të paparashikueshme. Objekti ra ashtu siç duheshë, nuk kemi asnjë lloj dëmi, asnjë xham nuk është kthyer ashtu siç e shikoni dhe ju vet. Dhe tashmë këti pallati të shumtuar do t'ia zë vende një lulishte për qytetin e Vlorës. Faleminderit. Ajo e 812 milion lek të